Përshëndet jarë mes mirësertët në kanalin tim, unë jam Eda dhe si që mund të amërëni me mëndë, a jam Anarmi. Nëse është hera parë që po vini të kë kanal, apo nëse s'keni bërë subscribe akoma, mos haroni të bëni subscribe, sepse unë postoj të pak të një video në muaj për BTS. Do mundojmë që vitin tjetër të bëjmë disa video edhe për grupet e tjera si Blackpink, NCT, Monsta X, EXO, etë tjerë. Kështu që nëse keni kërkesa, si gjithmonë, ju këshilloj të shkruani tek komentet. Sot duhet të tregoj lojën Superstar BTS, nuk e di, disa ndoshta nga ju e njihni, disa ndoshta kanë luajtur, unë kisha kohë pa e luajtur, sepse momentin që u lançua, ndoshta para 2 vitesh, unë, apo një vit e ca, unë u futa kokë e këmbë tek loja, edhe eca shumë madje, më përqente shumë. Gjeta një mënyrë për të luajtur lojën pak më lehtë, për të kaluar ato nivellet hard, kështu që nëse ju nuk e dini, shikojeni një video që ta spuloni. Do marrim telefonin, edhe do t'ju tregoj pak a shumë profilin tim, edhe kleçën se si t'luani Superstar BTS, pa u lodhur fare, pak a shumë, pak a shumë. Okej, let's begin, unë po hap lojën tani. Tani unë kujtova, nëse ju doni t'installoni lojët e BTS, por në vendin tuaj në Shqipëri nuk lejohet, ju tregoj unë. Do t'ju lë këtu poshtë linkun që duhet të instaloni këtë aplikacionin këtu që quhet QOO app. Kjo është si një App Store ose Play Store i Androidit, por kinez, mos gabofsha. Dhe këtu, pasi ta shkarkojmë, që shkarkohet me anë të një linku, do të kërkoni Superstar BTS. Ju del këtu Superstar BTS dhe e shkarkoni, unë e kam të shkarkuar dhe shkarkohet në telefonin tuaj ose tablet. Duhet të keni mjaft hapësirë për këtë lojë, pasi ka shkarkime gjatë gjithë kohës, çdo këngë shkarkohet, nëse nuk e dini gja, edhe let's wait. Unë e kam hequr muzikën sepse është shumë e lartë edhe nuk më lë të përqendrohem edhe të dëgjojmë njëri tjetrin. Tani unë do të filloj filmimin e videos. Okej, ka filluar të filmoj. Si që shikojmë këtu, në të mbaj telefonin këtu dhe këtu dhe të vendosë filmimin. Kemi foto shumë të bukura të gjenë edhe të gjithë membersve të tjerë. Ja, këtu kemi J-Hope, they look so handsome. Kemi një mesaj të ri që zakonisht janë bonuset që fitohen. Klikojmë reward. Edhe këtu dhe të marrë një kartë që nga Superstar BTS card, leta shohim. Një kartë blu. Nivellit B, okej, themi okej, thank you. Këtu lartë është profili im, dhe unë kam vendosër Shugën. Emri im, username im është SugaLoveGal, duhet të gjeni një username që nuk është i marrë, sigurisht. Edhe, një sekundë, se ngeci. Nuk kam shumë hapësirë në telefon, dhe sa duket ngel. Mund të shkruash një mesazh të vogël, unë kam shkruar emrin tim në Instagram. Edhe jam në nivelin 60, Platinum Star, Country, Albania. Mund të ndryshoni sigurisht the country, pra flamurin. Edhe po të klikoni në të, po të klikojmë këtu tek shigjetat, këtu kalojnë, tregohen best card, pra karta ime më e mirë, që është equipped deri në maksimum, pra që unë e kam rritur si kartë. Edhe është J-Hope tek albumi i vet Hope World, në gradën R grade, i rritur deri në nivelin 50. Best score, pra pikët maksimale që kam arritur me këngën Daydream, 5.168.084. Dhe kënga që kam luajtur më shumë është kënga Lie, 130 herë, e albumit Wings, kënga e Jimin. Kjo është një këngë që e kam më të lehtë për ta luajtur dhe që më pëlqen shumë. Sigurisht kanë futur albumin në Persona, këtu tek Ready, mund të klikojmë edhe për të hapur të gjitha albumet e këngëve që kemi. Këtu janë të gjitha albumet. Kemi Map of the Soul Persona. Unë bëra the easy version, e luajta mbrëm pak. Kemi Answer, të cilën ne kam luajtur deri sa kur kam qenë unë, domethënë kanë qenë vetëm 3 këngët e para, 4 më duket. Dhe të tjerat janë të pa hapura. Do të hapni çdo këngë veç e veç në mënyrë që të kaloni pastaj të hapet tjetra dhe tjetra. Uroj që ndokush nga ju ta ketë luajtur si lojë, se pastaj i bëjë që po flas kod budalliqe. Dhe si nëse luani dhe e shkarkoni më thoni. Do të luajmë këngën Live.
Për ta luajtur këtë lojë, më merr 2 jetë, sepse bëj kështu ju e shikoni këtu. Kto janë të gjitha letrat e mia dhe mund të shikoni që personi me arritjen më të madhe është 6.163.700. Pastrojmë gishtat pa patur yndyrë. I lëm të thalë, unë kam pak ngrosen këtu, kështu që do të thaj pak gishtat. Por, për ta kaluar the next level, duhet të marrim eyeshadow. Kjo është eyeshadowja e vetme që kam. Kam pas përdorur një paletë që nuk e përdorja më, me ngjyrat koti që ashtu, dhe atë kam përdorur për të pudrosur gishtat që të luaja lojën. Tani unë do të përdor këtë ngjyrën këtu, edhe do të pudrosim the thumbs, gishtat e mëdhenj, dhe jemi gati për të luajtur. Okej, unë do rri kështu dhe këtu t'ju vendos filmimin. Grej pak zërin. Okej, kjo është niveli hard si që shikoni dhe jep prap dhe njëherë arritjen maksimale të kësaj këngë. Unë marrë 500.000 pikë sepse kam arritur të gjitha në një temë, pra një set shooting, edhe fillojmë. Kam kopa e luajtu punkte, kam bërë edhe perfekte. Filluan të një këta. Okej, uroj mos të digjem, se do mi dhe shumë i natë. Ka që një periud që... Oh, iku. Kjo, përshkak se është një këngë e letë, është më e thjeshtë të bësh versionin hard, sepse nuk ka shumë butona për të shtypur. Ndërsa, të bësh një këngë rap, këngët e shugës, dhe cyphers janë një të merë. Do të provoj të bëjmë cypherin pas taj. Okej, dhe të shojmë pak se kam arritur, jo shumë. Fenat që i humba ato. Të përgatitemi sepse do të bëj cypherin në versionin hard, di që do digjem. Ka që njëra që nuk kam arritur të bëj, do mundohen të bëj atë. Sigurisht që nuk do kemë mundësi të bëj sepse përderi se kam bërë atë herë. Okej, këtu të regon në pikët që morëm, 9 pikë experience, me music select. Ka ndryshuar fakt shumë faqosja e lojës, ka qënë më ndryshe. Në shkëm të fundi. Edhe këtu kë nuk kam bërën. BTS Cypher Part 1 Hard nuk kam arritur të bërë. I pudrosa gishta si që thash, edhe let's begin. E këtu është një theme nëmër 2, nuk janë të gjithat një vestim, pra ndaj fitoj vetëm 150.000. Nuk është të do të masë gjë, po më djerësit e gjisa. Okej, gjithë puna këtu është që mos të djerësit e gjisa, se pasaj nuk rëshqasin. Jo, po me i këtë njëtëra, po bëtë e kuqe, ja gëtë i për të djegur. O, dojsh. Të kalojmë tek the leveling up të letrave. Ty të regoj të gjitha letrat të gjitha albumeve që kam. Edhe më thoni që nëse e luani këtë loj, apo e keni luajtur, cilin album keni quar më në fund, apo keni tiketuar që ta rrisni më shumë. Po edhe nëse nuk e keni luajtur ako, apo doni ta luani, cilat nga këto albume dhe ju do të përqëndronit për ta rritur më shumë. Pasi duhet të sakrifikosh letrat, që ti rritosh në nivel, pas të ti bësh mërg si të Dragon Balli. Edhe, okej, ja të është t'ju tregoj albumet e mija. Okej, albumi parë është Map of the Soul Persona, që është albumi dhe i fundit që BTS kanë tjerë. Tani, me që unë nuk kam qënë fare në loj për këtë album, kam vetëm një letër të cilën e fitova mbrëm kër hapa lojen për herë të parë në kaj shumë ko. Albumi i dytë në radhë është Love Yourself Answer, është albumi i fundit trilogjis, Love Yourself, dhe unë kam qënë paga shumë duke në lojen në këtë rast, dhe nuk jam përqëndruar shumë dhe nuk kam shumë letra dhe si që shikoni më mungon shuga. Shemë pak mëse ka në një auto-equip? Ja, nuk kemi. Tjetër, kemi Love Yourself Tear që më përqen shumë dhe si që shikoni, përveç Jin edhe Jimin, të gjithë të tjerët janë të dhe theme që mua më përqen që është The Black One. Albumi që kam unë është me Jinse dhe dy letrat e Jimin edhe Jin që janë S, pra që i kam fituar, se po ti kisha bërë vetë, do kisha pritur që ti bëja të njëjtës
album foto, shumë e thënë, sepse nëse këta janë me themën e zezë, pra albumin e fotove të zeza, sigurisht të gjitha fotot të jetë të tila që ti ti bësh upgrade, ti bësh nivel S ose nivel R që të marrësh më shumë pik. Por, kur i fiton, me anë të lojrave, me anë të surprizave, je i detyruar të i përdorës e se merë më shumë pik gjatë kohës që bën lojrat. Këtu e kalojmë album dhe këtu janë të gjitha fotot që unë kam të këti albumi. Si që mund të shikoni, për shkak se unë shugën e kam S, kam rëjtur të gjitha këto bët, për 2B, nëse i rrit nivelin maksimal, që më duket është 20, i kalon pastaj për t'i bërë A. Pastaj A në du t'kesh 2A-ja, pra 4B, për t'i kaluar në 2A, pastaj atë 2A për t'i kaluar në 1S, atë S-ën e qëndëri në fund e bën merge me S-ën tjetër për të bërë nivelin maksimal që është R, pastaj R-ën e qëndëri në nivelin e 50, duke sakrifikuar letra për to, dhe arrit maksimale. Këtu që këtu janë për J-Hope, unë J-Hope kam nivelin A dhe unë kam këtu të gjitha këto bët të cilat do t'i bëj A, pas e 2A të duha t'i bëj S dhe me ratë, si që thash. Hope World është një album që unë e kam quar dhe i në fund me që kishtë vetëm 3 letra, kam arritur t'i kaloj të gjitha në nivelin R dhe nivelin maksimal 50, kështu që i kam pikët maksimale dhe tema pra albumi fotove është njëshi, si që shini këtu që thot Theme Part 1. Okej, këtu kemi Love Yourself Her, këtu si që shikon janë të gjitha në një theme, më s'ka bofsha. Nuk janë të gjitha në një theme, sepse ndryshon vija, më duket kjo është 3. Edhe, okej. Përveç Të jonë që është në nivelin është të theme nëmër 3, që shikoni, të gjithë të tjerët janë të theme nëmër 1, shikoni që është të rënë nuk mund të mos e vija, dhe këtu kam bërë upgrade shugën në nivelin R dhe nivelin 50, dhe kam Namjoon, J-Hope dhe Jin në nivelin S, nivelin 20. Kalojmë, këtu kam You Never Walk Alone, këtë kam bërë për qefin tim, do me thënë këtu është theme part 3, dhe këtu janë të gjithë të njëjtës shooting, do me thënë. Dhe kam bërë Namjoon, Shugan edhe Jimin në nivelin R, dhe të gjithë të tjetë janë në nivelin S, në të kaluar 20, pra nivelin maksimal, dhe i sa të arrinë një S tjetër të ati nivelin që t'i bëjmë merge bashkë edhe të bëjmë një R. Këtu është Wings, albumi mi preferuar. Si që shikoni dhe këtu kam arritur R-ën me Namjoon, J-Hope edhe Jimin, dhe të gjithë të tjerët janë nivelli S, në arritur nivel 20 upgrade, kështu që është gati për të bërë merge. Pra, që shikoni këtu, kam një tjetër S të shugës, i cilë është në nivelin 1, pra du të bëj upgrade date e 20, duke sakrifikuar letra, që të bëhen 2 S të nivelit 20, t'i bëj bashkë dhe të dali një R. Këto janë albumi Young Forever, këtu nuk kam luajtur shumë, më shumë sët që janë sepse janë në kam fituar. Kam pasaj part 1, edhe këtu kam bërë theme nëmër 200 për që janë shumë kë shuti. Dhe në nivelin në rrë është Namjoon edhe Suga, siguri Suga është në nivelin në rrë dhe e upgrade dheri të 50-a. Të gjithë të tjetë janë nivelli 20 të upgradeuar dheri të 20-a dhe këtu kam letrat e tjera që kam gati për t'i bërë upgrade. Dark and Wild, pasaj t'i kalojmë këshu School Love Affair, këtu nuk jam përqëndurë shumë. Edhe O Rule 8, edhe këtu sët janë qëfar ka rëndo me thënë me lojrat. To School for School është dhe albumi i fundit, tu kam në disa letrat e para që kam arritur rë dhe së dhe sepse i kam fituar. Okej, kjo është e gjithë loja. Tani, po mendoja, mi shumë kisha një shugën këtu të nivellit së, do t'i bëjmë upgrade, do të heq nga Chelsea këtë shugën këtu, sëse e kisha ruajtur me idejnë që mos ta humbas, mos ta sakrifikoj pa e patur mëndjen dhe pas e të humbas. Do t'i bëjmë power up, do të vendosim all, dhe këto janë letrat që unë kam tepër për shugën. Tani do të sakrifikoj këto të sëtë, unë zakonisë të duk i sakrifikoj, kështu që do të sakrifikoj letrat e tjera që kam. Klikoj këtu të power up, duhe 1530 life points që ta në bësh këtë, dhe këtu si që shikoni, futen këto kështu. Perfect, perfect, dhe arrin dhejt e 15, apër duhet të shkoj 20. Shkojmë blejmë ca letra. Blejmë letra, unë kam fakt, kam 270, wow, pas kam shumë diamonds, okej,
let's spend these. Nisë, shpenzojmë lekët që kemi njëherë. Këto. Kemi 30 mishë që do marrë një 20 mishë. Buy. Edhe na dalin të qita fotot këtu tani. E klikojmë. Tani pjesa më qef është kjo këtu. Unë shtyp gjithmonë këto të para të nivellit C. Okay? Dhe tani nivelli B. Okay. Edhe i bëj next. Këtu janë 10 të tjerat. Edhe këtu. Okay. I bëj auto-equip, sepse aty ku nuk janë të letra ku të ndirekt, nësë unë kam letra më të mdhaje, së kur ishtë të bëjnë. Okay. Marim edhe 10 të tjera. Ok, në ra vëtëm një B. Hapim edhe të tjera. Ok. Shkojmë t'i bëjmë upgrade shubes. Tu e kemi të kreveli 15. Let i bëjmë upgrade duke vendosur këto të shubes para. Ok, kam vëtëm një fotot shubes. Dhe përdojmë këto bës, që të mbarojmë punë sa më shpejt. Ok, e shikoni sa letra duhen, sa life points duhen, life points et meren duke luajtur, kështu që ka e qikin pe njim, por kër e kene të qef. Edhe kër ke atë trikun që më thova unë, i bëjmë power up pra. Po presë të hap edhe njëherë, me që mbaroj memoria e telefonit, më desh të fusja në kompjuter, fitmimin që o bën në telefon do me tënë, dhe screen recorder, tani të vazhdim dhe njëherë me upgrade-imin e shugës, edhe e mbyllim. Kalim tek inventory. Si që thamë shuga, okej, okay, letë shohim shuga tjetër është tek nivelli i 34, kërë duhet të blej, duhet të blejmë qëra. Kalojmë tek blerja, të shopi, klikova këtu tek diamantet ose tek smeraldet, të jargjëm të gjitha, s'kemë mos i të jargjëme më duket, edhe një zetë këtu. Okej. Okay. Blejmë ca letra tani, do blejmë një 20. Për të bërë një rë, na duen 10.000 pikë, shtu që do t'jemi shumë kujdesur. Ok, na paskara një letër A, e nivellit A, është Theon. Të gjitha këto janë të nivellit C, si shikot se se janë gri. Kemi të bëja, o, oh, shugat të cilën tani duham ta bëjmë upgrade, edhe të gjitha tjetë janë C. Ok, ok, kalojmë tek letra tani. Edhe të young, edhe të gjitha të të tjera. Ok. E arritëm. Ok, tani nivelli maksimal 20 që shikoni. Edhe duke që një kartë gjo shikojnë pak si. Si se zëllon ajo seja. Ok, i bëjmë ok, në iku bateria. Tani do t'i bëjmë upgrade, do t'i bëjmë upgrade kësaj që kemi. Klikojmë këtë që kemi, i themi upgrade, vendosim për sëri letrën tjetër që është S, me të njëtën foto, e arritur në nivelin maksimum 20, duhet 10.000 pik rhythm points, ne kemi 33 për momentin, 33.000, dhe i bëjmë upgrade, që kërin pak sa e bukur. Dhe u bërë. Ok, të një kësajm ne mund të bëjmë power up për sëri edhe të pusim qëve këtë të tjera. Këtë 10-50, kjo është akoma më e madhe. Po e lëmë të teta se s'kemi të rezit i ruajmë ato letrat. Ok, kjo ishte dhe e gjithë rruga do me thënë. Në fund këtu është kampionati që është do javë, baro të prejnë të zakonisht më s'ka bofësha, pak të kështu ka qënë. Edhe letëshojmë, apo të djelëm, sa thashtë të prejnë, të djelëm dhe sajnë. Këtu është kampionati, të tregonë kushetit dhe, nëse ti vendos një foto të preferuar, të delë tek reshti këtu si fotoja e preferuar. Mund të jetë letra jote më e fort, ose ti është një që ke shumë qef. Dhe këtu janë skori i ikonëve që ke luajtur me rezultatet më dhe gjatë javës. Okej, okay. Mendoj që, qështë kjo frit? A jep edhe kam betur një dit e 2 orë nga barimi i kësaj dhe unë si që shikoni për moment jam në vënd të dytë me grupin që jam këtu, është një grup për 20 vetësh dhe në fund të kompeticionit nëse jetë e kë shpërdole pozicionit tjesht fiton disa pikë, sigurisht nëse jetë viti pare 2-3 fiton shumë letra dhe pikë. Okej, okay, mendoj që ta mbyllim me kaq, shikoni sa i bukur duket gjimin! Dua dhe unë një background të tjilë në fakt. Se kjo background i tu është lejmë nuk krasohet, po dua dhe unë një background si ashtu, du të bëjt diçka për këtë backgroundit. Okej, okay. Dhe këtu ta mbyllim. Në regull, kjo ishtë, oh, t'ju tregoj my background, shikojni pak. Okej, okay, i vendos foton këtu, po
Ky është Namjoon on my home screen dhe këtu është Namjoon on my lock screen. So handsome, edhe më pëlqen shumë Namjoon, shumë i zgjuar, shumë i thellë, I like him. Okej, mendoj që zgjata mjaftueshëm, uroj që këtë pëlqyer kjo video edhe të jeni argëtuar sa do pak, nëse ju pëlqeu ndonjë gjë, ju lutem dini komentet këtu, më pëlqen shumë të diskutojmë bashkë edhe të flasim bashkë, dhe do të shihemi në videon tjetër. Mos harroni bëni like video, se subscribe dhe do shkoj të editoj shpejt se do mundohem të uploadoj sot, ose do të shikoni të nesërmen, sepse kompjuteri im nga një herë është pak i ngadalë dhe ka shumë dëshirë të editoj shpejt, dhe nuk kam patur kohë të filmoj këtë video më parë. Kështë ju po thërë, I purple you Arvis, edhe, si që shikoni, purple eyeshadow, edhe do shihemi në videon tjetër. Mua!